ky Meskoriku ka arritur temperatura mjaft të larta që kanë kaluar mbi 40 gradë Celsius, shitja e produkteve ushqimore në rrugë në Durrës nuk mungon. Që nga perimet, frutat, por dhe qumshti dhe nën produkte të ti, mund t'i gjesh në çdo cep rruge në qytetin bregdetar. Adrianet Televizion ka fokusuar gjatë të premtes disa raste të shitjes së produkteve në rrugë. Pamje tregojnë se si qumshti me bidona plastik dhe produktet e ti shiten jashtë çdo kushti të higjienës sanitare. Nevoja për të rritur të ardhurat për familjen detyron shumë persona që të shesin në rrugë çdo munden dhe kjo është e dukshme dhe kuptueshme. Por ajo që është shqetësuese është fakti se konsumatori është i pambrojtur me këtë mënyrë tregtimi. Jashtë të kontrollit, produktet qëndrojnë në diell për orë të tëra dhe kjo bëhet e rrezikshme për shëndetin. E ndërsa autoriteti i kontrollit ushqimor ka kompetencë të kontrollojë subjektet e licencuara përballë shitjeve në rrugë, të gjithë bëjmë sikur nuk shohim, të ndërgjegjësuar për rrezikun që ato mbartin.